Adesso ho che mi fto ed è motro un tono di madre per te le giovani lì per me. Ho sto motro aione e madre e viera. Cfarë ke zgjedhur për të lexuar? Strigusha ime. Pse ke zgjedhur këtë libër? E zgjedha këtë libër sepse më pëlqyen shumë aventurat që Emilia e vogël kaloi. Do na lexosh një pjesë? Po. Këtyre pakreshtave të dashur lexues, ka të ngjarë ta keni kuptuar se A. Xhaxha i nënës, Sempronio, kishte qenë shumë i pasur në të gjallë dhe duke vdekur kishte lënë pas një thes me para. B. Azdrubalti Rinanci ishte trashëgimtari i tij vetëm. C. Azdrubali ishte një stërnip i pa shpirt, egoist dhe i pangopur në para, si rallkush. Ajo që ju nuk keni mundur të beson, të kuptoni, por po ua them tani. Dhe duhet të më besoni, është përveç listës së mërsipërme, Azdrubali ishte një djalosh me një pamje të neveritshme, me faqe plot puçra, me një mjekër të ulët, dhëmb të shtrembur dhe të zverdhur, nga malli për një furçë dhëmbësh. Si do ke historia, keni ndonjë pyetje? Po, përse i kishte dhëmbët të verdhë dhe të shtrëmbër? Sepse ai nuk i lanë të dhëmbët. Sa mirë që ne i lajmë dhëmbët çdo ditë. Autori i librit cili është? Është Bianca Pizzorno dhe është një shkrimtare për fëmijë shumë e famshme italiane. Ky është një libër shumë i bukur dhe interesant, por ju duhet të rriteni edhe pak që ta lexoni. Faleminderit Albas.